Jemi rikthyer në studio për të filluar bisedën më të ftuarën time. Do flasim për një aktivitet që është mbajtur pra gjatë ditës së djeshme. Ka mbajtur titullin Kartolim për nëna dhe mësuesit. Do flasim me Dafina Durmishi, është menaxhere në njërën prej pikave, nëse mund të themi, me llojet më të shumta të lodrave, e cila gjendet në Albimadh. Andaj do të na shpjegojë më shumë në lidhje me këtë vend dhe kënaqësi që kanë përjetuar fëmijët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Faleminderit shumë, është vërtet kënaqësi që të jem sot këtu të flasim për këtë event që e mbajtëm dje në dyqanin tonë. Je mirë se ardhur. Do të di se a mundesh më na tregu pak më shumë në lidhje me biznesin që ju edhe e menaxhoni, e udhëheqni, edhe kërkesën e fëmijëve që kanë? Po, Entertainer është brand anglez i lodrave. Në fakt, atje është brendi më i madh, rrjeti më i madh i lodrave në Angli. I ka diku mbi 150 pika në Angli veç. E tash vo ka filluar me u zgjeruar edhe në vende tjera të botës. Përfshirë këtu edhe në Kosovë, e ka hapur pikën e parë në gusht të vitit kaluar. Edhe po mundohemi me i sjell trendet e fundit lodrave, se fëmijëve sot nuk po mundesh me i thonë, hajtë se me këtë lodrë ti mundesh me kalu kohën. Ata tash e din qka është në trend, qka është ma e mirë, qka është ta ma lodrë me cilën ata mundën me u knaqë. Edhe kualiteti lodrave është mjaft i mirë, pika që është më rëndësishme në është për se cilën prej neve, prenderve. Pa, kualitetin asë nuk e diskutojmë, do më thënë ajo është me pa tjetër, këto e në lodra cilat, se cila e ka certifikatën e konformitetit që është, do më thënë, një diçka, një dokument që të kërkohet pa tjetër nga ministria, por që është e domosdoshme, por gjitha lodrat janë të testuara, për pas të testuara nga prodhuesit, janë të testuara edhe në Angli nga Entertainer, kështu që i kanë edhe certifikatat e testimeve, gjë që i bën lodra vërtet sigurta edhe si non, e din që mundesh me lonë shumë rehat fëmin me lujt me ta, mos me u brengos nëse pështin në gojë, ose së përdi, që mundet me u dëmtu leht, ose mundet me liru ndo një kemikal të pot pa nevojshëm. Kështu që këto e në të testuara nga dyher, e kjo i ban fërti lodra të sigurë. A pari një të esne një hap me kohën, se ne edhim që zhvillimi tyre, si kurse i teknologjisa dhe i lodrave është mjaft i madhë, kërkisa nga vitinëve të pëndryshan, edhe dëshira e fëmijeve, po ashtu, tash një hurit e tyre janë shumë atë mëdhaja. Po mundohemi, do më thonë se kjo, a këto lodra vinë prej Anglis, dhe biletash kure na erdhen lodrat e fundit, në disa prej tyne shkruun që nuk duhet me u ekspozu para datës që është pas disa ditëve, që do më thënë, ato kur jam prodhu, është para pa data kur kanë me dalë në treg, edhe që na i kemi dhe disa ditë, ko që duhet me prites, mundemi me ekspozu, gjë që të banë me këptu që përme janë në trend me kone, dhe u e thashtë edhe në fillem, është përme fështirë fëmicat me i mashtru, ata e din që ka janë trendet e fundit, edhe po din me i kërku, kështu që... Këne njësur edhe aktivitete, do thotë të mbani, se vizitat e shumë ta janë prej fëmive, besoj kryesisht në dyqanin e juaj. Si ka luat dje, cili ishte interesimi fëmive për kartolinat? Po, na, herë pas herë me mundohemi me bo organizime, se ideja e Entertainer nuk është veç me një dyqan, me artë fëmit me ble lodra dhe me dalë, po me i bo ata me u knash, kur vinë aty, me shiju kohën që kalojnë të na dhe me qenë një eksperiencë për ta, jo veç një dyqan i lodrave. Kështu që e kemi njësë, Entertainer është hapë me një trolley dash, veç këtë ta them shumë shkurt, se së përdu me të më kohë, por që është hapë me një trolley dash, që dy fëmi kanë ardhë dhe kanë pas kohë një minut, brenda ti një minuti kanë pas me mbledhë sa kanë mujtë ata lodra, edhe ato masnej kanë shku donacion për sos fshatrat, për fëmi të qenë sos fshatrat. E kështu masnej, ko pas kohë e mundohemi me organizu aktivitete dhe vente ndryshme. Ajo dje që e patëm, ishte për në rastin e 7 dhe 8 marsit, e që kësha dash me shfrydzu rastin një orut gjithë mësuseve sot festën e tyre e naturisht edhe nanave nesër. Ka fëmit kam pas me ardhë dje, me i njëros kartolinat, me vizatu, me i dekoru,
Që të lim njërën e vetë. Ato ka pas ndë një design të vogël, ndë një zemër, ndë një lule, po ka pas pasaj aksesorët tjerë me cilat kanë mujtë me i dekoru ma shumë, si pas imaginatës të tjene. Së tjyre. Edhe... Cili ka qenë interesimi, a ka pas fëmi mjaftushëm? Ka pas. Nëse regjia në mund të misjel në disa pri fotove të që i kemi përzgjithur dhe të shuojmë edhe nëse si ka qenë atmosfera atë, janë në disa pri tyre. Po, ka pas interesim. Në fakt, ne printuam, i patëm gatshme, bajke shumë kartolina dhe u gëzova që s'na mbjeti asë njësot me marrë me vete, që me i tregu. Ka pas interesim. Me qëfar materiale kryesisht kam punuar? Po, kartolina kanë qenë gatshme të letrës, ndërsa materiale tjera kanë qenë ngjyrat, tilat... Me siguri edhe mbi shkrime, kam pasuar ata që kanë ditur me shkrujt? Po, ata pasaj që cili kam ujtë me shkru ndo një orjen për mësuse dhe nëse për nanën, ka pas mi që të është kanë qenë dvegjel, e që baba lart i kanë sjell me bo ndo një kartolin për nanën, e ata me që ka është dvegjel i kemi bo vesh me plëmbën e dorës, e ka pas edhe punëtor që kanë qenë vazhdimesht aty për ratë që mi ju ndihmu, me ju asistu që me qenë sa ma kreative dhe në qenë kartolinat e bukra. A do të vazhdoni tutje me eventet të tila, me që jeni knaqër dhe dje me pjesëmarrje dhe të tjera, a do të presim në dishka tjetër? Pa tjetër, më thashtë mundohem herë pasere me bo evente, unë fakt me zipa e pres një që do tjetë në prill për ditën botërore të librit, por që në ndërkohë do të kjetë... Për një qërëshorë, për ditën e fëmijëve. Një qërëshorë, pa tjetër, po, natyresht... Do të kjetë diçka të veçantë me siguri. Do të ajeti di, sa është rëzishme që shitësit në këto dyqanët tim të kanë një huri për lodrat, për përmbajtin e tyre dhe të tjera, se jush dëherë ne marim këshëllimin e duhur, ndoshta jo në dyqanin aty, po diku tjetër. Është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme edhe stafi jon është i trajnuar që të di se cilën lodër si funksionan edhe përmbajtin e tyre, se nuk është lesë të fëmiju mundet me kërku për ki stafi ka me bindë prindin, pastaj për se si funksionan ajo lodër edhe qka ban ka me i tregu prindit, se fmit ndoshta po i shojnë gjitha në YouTube, po. Por që me prindit pastaj komunikojnë, ju tregojnë se cilet, se si funksionojnë lodrat, nëse veç pysen. Kështu që është shumë e rëndësishme natyresht me ditë për se cilën lodër. Cilat janë përvojat e ju ja diritani me prindri dhe fëmijët, apo ndryshojnë kërkesat nga dita në dita, apo nga muaj në muaj me që kanë kaluar disa muaj që e këni hapër? Po ndryshojnë kërkesat, ka kërkesa prej matë ndryshme, nuk është që mundesh me specifiku diçka që është me pa tjetër me e kërkojnë gjithë. Vajzat, për shambulli, kanë kërkesat e tyre, pastaj djemët... Me superherojnë. Me superherojnë, po. Vajzat ma shumë me këtoj që collectibles, ju themin e, që mundesh me imbledh disa edhe me i koleksionu. Por që e mira është edhe sektori arts and crafts, edhe lojtë familjare, që ka është shumë e rëndësishme, se lojtë familjare, po janë një, ndoshta një diska që po i bën familjen krejt bashkë, dhe po angazhojnë gjithë familja për atë lojë, dhe po luajnë bashkë, dhe po qeshin e po knaqen, kështu që, s'po ditë, prej muajt mujë, së është i mund e me thëmë, po për këtë kohë... A jemi zhvilluar, a kemi arritur atë kulturën e dëgjimit të dëshirë, dhe të fëmijëve, mos vendosim vetëm ne ndoshta për dëshirat e tyre, se kjo është njëra prej ndeshjeve që mund të bëhen kryesisht prej në fëmijë. Po shika, është shumë e rëndësishme me dëgju fëmijën, normalisht. Por edhe... Gjithmonë gjitha dëshirat nuk është edhe e preferushme. Me gjithate, s'po di, ka prindosht ashe... Me cishtë edhe bugjetit sa ka, se këto lodra janë të kushtushme? Ka lodra që janë të kushtushme, po ka mundesh me gjithë edhe lodra cilat janë shumë të pranushme për qdo loj të bugjetit familjar. Kështu që... Mirë, sa i përket kartolinave, kërkesa cila ishte më madhe, se ndoshta duke dërguar SMS, e-mail dhe të tjera, e kemi humbur pak këtë sensin e të dërguarit kartolin për festa, apo datlindja dhe të tjera. Po, kërkesa dhe në fëmit, edhe në aty, ndoshta më shumë janë koncentru me i bo kartolina për mësuset, me që ishte sot, 7 marsi, por që... Ka pas shumë babalash që i kanë sjellë fëmijët, pikrisht për me i bo kartolinat për nënat. Kështu që, për të dyja të kombinim.
Sa është punë e këndshme mund të jetë edhe me përgjegjësi me familje, do thotë të kesh punë. Cila është porosia juaj, ndoshta më qemë edhe në fund të programit të bisedës? Të kalojmë sa ma shumë kohë me ta, sa ma shumë kohë që të mundemi me ta, unë vetë jam nane, dy fëmijëve, dhe po fluturan koha aq shpejt, po kalon dita shumë shpejt, sa që në fund ditës ndoshta po e shoh që më kanë mungu gjatë ditës, nuk kam pas shumë kohë me ndajt me ta, por që të kalojmë sa ma shumë kohë me ta, se po rritën shpejt, dhe të mundohemi që edhe lojt t'i luajmë bashk, edhe të kënaqemi bashk, po rritën shpejt, ata pasaj do të vazhdojnë se cili rrugën e vetë, dhe Mosha me të vetëm kujtimet me sugërimet ta. Faleminderit shumë Dafina që ishe pjesë e jona. Uroj të takojmë edhe hera tjera për aktivitete të tilla që do t'i kemi. Faleminderit shumë, ishte vërtet kënaqësi të jem sot këtu. Faleminderit edhe imi apo ashtu. Vazhdojmë tutje me një blok të shkurtër marketingu, rikthehemi në pjesën e dytë.